Ajo që unë doja të cilën në fakte ka denoncuar edhe studiuesi Muka para pak kohësh, një ilustrimi çfarë ndodh me doktoraturat në Shqipëri. Kjo është marrë nga website i Fakultetit Drejtësisë, dhe shikoni, janë shpërndar fituesit e rinë, lista e para prake kandidatve fitues, thot, për doktoratur. Dhe kandidat fitues ti nuk gjen asnjë, gjen vetëm kode, janë numrat e kartave të identitetit që nuk janë publike, pra nëse unë njihem në aspektin publik Migen Qiraxhi, këtu askush nuk ke mundësi që ta kuptosh kush ka fituar. Pra nëse ne do ishim në një fest të shoqërisë, që dikush nga shoqëria jon ka zgjedhur të jap një kontribut të vendit me kërkimin e tij shkencor, ne nuk e dim. Dhe emrat e këtyre zotrinjve i di vetëm komisioni që i ka përzgjedh dhe këta as nuk e njohin asnjëri tjetrin si kontribut shkencor. Ndërkohë, pse e them këtë që këta kalojnë në mënyrë anonime? Ne sot nuk e dim, këta do ta bëjnë doktoraturën, nuk do ta publikojnë as gjikundi, ashtu siç ne kemi vështirësi për ta kuptuar se kush janë doktoraturat atyre që janë doktoruar vite më përpara, dhe kjo rrit fiktivitetin. Nga gjitha komunikimet informale që ne kemi, një nga shumë personazhet të cilët në fakt kanë qenë pjesë e këtyre komisioneve të doktoraturave, shprehur në mënyrë të drejtë për drejtë që prej vitesh ne doktoraturat ja u jepnim kolegëve tan, se më që e kishin rrogën pak të ulët, ju rritej 200.000 lekësh si përfitim i doktoraturës. Pra shikojeni se sa ne e kemi ulur stekën tek kërkimi shkencor tek ky institucion që është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Tani nëse ne do katandisemi një vend ku nuk e dim kush e merr doktoraturën, nuk e dim se si e bën doktoraturën, nuk e dim se çfarë impakti kjo sjell në shoqëri, më pas të gjithë këta personazhe duhet thënë që edhe për shkak tani të këtyre iranianëve që kanë nxjerrë shumë informacione në vendin tonë, disa prej tyre ne kemi pasur mundësi që ti ulumtojnë edhe investiguesit ti ulumtojnë. Dhe çka kupton? Që këto personazhe kryesisht janë drejtues të institucioneve shtetërore. Pra ja janë njerëz menaxher në aspektin e shtetit. Tani, kërkimi shkencor dhe doktoratura duhet i shkojë një individi që brenda universitetit e ka mbërthyer jetën e tij me kërkim shkencor. Pra nuk mund të japësh dikujt që është i fokusuar tek administrimi, tek menaxhimi i shtetit, ti japësh një doktoraturë e cila duhet të jetë lidhur me kërkimin shkencor. Dhe në këtë fakultet, eksaktësisht, nëse googlon, mund të gjesh mbi 20 pedagog të brendshëm aty, të cilët duhet ishin në radhë të parët për të krijuar, le të themi, vazhdimsinë e ciklit për kërkimin shkencor. Dhe ne nuk kemi pse mbajmë pedagog të brendshëm pa doktoraturë, ndërkohë që vemi ja japim doktoraturën drejtuesve të institucioneve kryesore që me gjithë respektin që për disa prej tyre, as nuk kanë kohën për ta bërë doktoraturën, pas nuk do t'ju duhet gjatë ekzekutimit të detyrës së tyre një doktoraturë në këtë nivel. E kuptova.